Banorët e fshatit Libonik kanë protestuar ditën e sotme ndaj një fabrike të përpunimit të vajrave të përdorur, e cila ndodhet brenda zonës së banimit. Sipas banorëve, era e rëndë që vjen nga fabrika dhe tymrat që çlirohen nga përpunimi i këtyre vajrave është shumë i rëndë dhe i dëmshëm për shëndetin e tyre. Prej dy ditësh janë ankuar në institucione të ndryshme lokale, por problemi nuk ka marrë zgjidhje. Unë kam dy fëmijë të vegjël dhe në darkë, në orën 7 nuk hapim dot dritare se vjen era, vjen shumë erë e rëndë. Nuk marim dot ajër. Ne japim dritaret për tuajrosur, nuk marim dot ajër. Vjen shumë erë e rënd, të blokon. Unë që jam i madh, po fëmijët, po jemi ankuar, me kemi bledhur firma në fshat, tu s'na ka marr njeri për bazë. Po ka 2 vjet, mbi 2 vjet. Kemi bërë ankesa, kemi vajtur në kryetari bashkisë, do përpiqemi ta rregullojmë, në ka thënë, asnjë gjë. Fabrika ka përpunon vajrat e digrave të makinave. Dhe këto shkaktojnë lëndë kancerogjene. Dhe po të vini në darkë në Libonik, nuk hap dot dritarin, edhe makinën nuk i hap dot xhamin makinës, sepse mbytesh me ajrin e ndotur që ajo krijon. Stapur një fabrikë më në mes të fshatit të hidrokarbureve që po dëmton të gjithë njerëzit me ndotjen që djeg vajrat e makinave. Kjo është problemi që kemi ne sinqerisht dhe nuk pranojmë që në fshatin ton të lejohet një fabrikë e tillë ku po elmos gjithë njerëzit e këtij fshati. Shqetësimi është sepse këto fabrika nuk lejojnë në radhë të parë, nuk lejojnë në asnjë vend të botës që të jenë në vende të banuara. Dhe kjo po dëmton shumë shëndetin e njerëzve këtu. E kemi shumë problem të madh. Tu janë ankuar në kryeplakun e fshatit, në bashki. Këto janë institucionet këtu. Po, nuk u kemi. Fabrika përpunon vajrat të përdorura, të makinave që del nga motorat dhe edhe kamiot. Këto tani centrifugohen dhe prodhojnë gazat toksike, okside që të cilat shkaktojnë probleme në frymarrje, në fëmijët, në të moshuarit. Dhe ne duam që ky aktivitet të shikohet leja mjedisore, sepse janë gënyer njerëzit kur kanë ndërtuar firmat gjatë konsultimit me premtimin që do bëjë diçka popullin. Nga ana tjetër, administratori i kësaj fabrike, Julian Suljoti, është shprehur se fabrika ka një teknologji moderne dhe gjatë gjithë kësaj kohe i është nënshtruar kontrolleve të imtësishme e çdo gjë që ka brënd si parametrave të kërkuara. Administratori pranon se ndihet era, por nuk është e dëmshme për shëndetin. Ai ka siguruar se shumë shpejt do të vendosë dhe një filtr shtesë. Më kanë erdhur në kontroll nga Tirana para 2 javësh nga drejtoria e mjedisit. Erdhën pa dokumentacionin, matën ajrin. Ajri nuk del i dëmshëm, unë i kam edhe këto monitorime të ajrit që bën çdo 3 muaj. Janë vinë nga Tirana edhe matë shteti vet ajrin, nuk është i dëmshëm për këtë punë. Më erdhën prapë para një jave nga drejtoria e mjedisit nga Berati, përsëri më treguan dokumentacionat, më kërkuan dokumentacionat, ja u tregova, janë të gjitha në rregull, kam edhe prapë edhe nga këta akt kontrollin. Më erdhën nga bashkia e Libonikut përsëri, afër një muaj përpara. Ja tregova dokumentacionat, të gjitha janë në rregull. Tani kjo është një fabrikë teknologjie 2022-shit që nuk e ka as Evropa këtë fabrikë. Është me filtra, është 100% në mbrojtje të mjedisit. Kjo fabrikë prej 4 vitesh ushtron aktivitetin e saj në fshatin Libonik të bashkisë së Maliqit.